Pas protestës së radhës para parlamentit, kryeministri Edi Rama ka reaguar në rritin social Twitter, duke cilësuar opozitën një tufë qorre që sajon kriza për vendin. Opozite ka të ndisur në një tufë qorre që mësyn fizikisht rrugve dhe bën politik, duke sajuar kriza e sëmundje për kundërshtarin, shkruan kryeministri. Në postimin e tij shefi I qeverisë tekson se gjatë vizitave jashtë vendit, nuk ka bërë asgjë tjetër përveç pastrimit të imazhit të vendit.